Rreth 3 hektar pyje me drurë shkure është shkrumbuar si pasojë e një zjarri të shfaqur që prej pasdites së të hënës dhe që vijon ende. Terreni i vështirë pamundëson ndërhyrjen e forcave zjarfikse, ndaj lufta me flakët vijon me mjete rrethanore. Shefi i agjencisë së pyjeve Artan Palushi thotë se për vënien e zjarrit nën kontroll kërkohet ndërhyrje nga ajri. Bëhet fjalë për një masiv të dendur shkurrësh, të përbërë nga dëllinja, nga shqopa, nga marja, e cila është shumë e dendur dhe e bën shumë të vështirë ndërhyrjen me forca toksore. Dhe e vetmja mundësi për ta vënë në kontroll është ndërhyrja nga ajri, e cila nuk na përket neve si institucion. Më herët dy vatra zjarri u shfaqën gjatë paradites në kodrën e Devanit në Fier, duke përfshirë sipërfaqe të konsiderueshme me shkure dhe ullishte. Forcat e zjarfikses ndërhyjn vetëm me pompa dore e mjete rrethanore, pasi mjetet nuk mund të arrinin për shkak të terrenit të vështirë. Shkaqet e zjarrit mbeten të paqarta, ndërsa përhapja e tyre u favorizua nga era dhe temperaturat e larta. Gjatë javëve të fundit në zonën e Levanit janë regjistruar disa raste zjarresh, ku një pjesë dyshohen të qëllimshëm.